Emisioni sportiv Star Sport ka hapur si pari në sezonin e tij të dytë në ekranin e Star Plus. Me një studio krejtësisht të re dhe teknologjinë më të fundit, tashmë shkodranët çdo të hënë do të kenë mundësi që të dëgjojnë mbi zhvillimet, arritjet, por edhe problemet që lidhen me sportin. Në drejtimin e gazetarit Piro Rovina, në natën e parë të ftuar ishin figura të njohura, gazetari dhe komentatori Ismet Bellova, specialisti i gjykimit Mihill Shkëmbi, gazetari Ramadan Bigza, ish futbollisti i Vllaznisë dhe kombëtares Hysen Zemjani, si dhe futbollisti Ajub Andanja, Marcel Andoci. Diskutimet kryesisht për Vllaznin ishin të shumta, duke nisur nga mbështetja që duhet të japin tifozët e deri tek drejtimi politik i Vllaznisë. Është ligjëruar tashmë në botë që tifozi sportash, si nga pëlqyrët a që u gjithë një, është lojtari numër 12 të skuadrës. Dhe gjithë shka mund të themi, nuk zbehet dot ky titull, nëse mund të themi kështu, që ka marrë tifozi i futbolit. Ajo është i domosdoshëm. Se tjetë politika, ajo mreti i futbolit në Shqipëri. Se është e po diskutushme dhe në presidentat, hinë sada pak politika mranë. Dhe kjo është e fatkeqësia e futbolit, po diskutim në Shkodër. 12 blerët e Vllaznisë, gazetari Bigza i quan anomali, ndërsa specialisti i Shkëmbi kërkon që të ndërhyet me çdo kusht që ndeshjet për Vllaznin të zhvillohen në Shkodër. Në që se do blesh një futbolist, duhet me nduar për para, cilat janë nevojët e ekipit. Në që se duhet me ke nevoj për i portier, nuk mund blesh së mus, me zëvën së portieri. Në duket anomali të blesh 12 futbolist, pa pas nevoj. Duhet me nërhy me tanë forcen, me tanë autoritetin, me emnin e madhë Vllaznisë, që Shkodra, Vllaznia t'i bajnë neshet Shkodër. Në kundër të rrezikojmë me darë për kategorijet, edhe do t'jeti një njëllë mala për futbolin shkodran, një ko që jenë në kohë me e kori gjukë të punë. Futbolistja Marcel Andoci ndër të tjera, foli edhe për 10 vjetorin e Ajub Andanja. Ka shumë politikë, ka shumë gjana kundra, përse e bëgët për këtë Ajuban e Vllaznia, së di. Ndër 10 vjetorin si e festuat, i se ka kaluar i farkohe, me fest, me gzim, e tjera. E festuam ishin në të lojtarët e para që kënë vazhdu historinë e futbolit shqiptarë të femrave. Star Sport do t'ju shoqëroj çdo të hënë në ora 21 në ekranin e Star Plus, teksa do të diskutohet mbi problematikat e ndryshme ku të ftuar do të jenë figurat e shquara, jo vetëm të sportit shkodran, por edhe atij shqiptar.